Allah'ı lest kurçur. Sen bana? Es bak mı ha kurçur. Mobra pas. Bakın da niye kurçur? Eğim kurçur. Çat kapım. Adı çam fa. Fat kapım bititi. Pa pa. Kau pa meti. Pa te toş mezar mı? Mezar, mezar durma. Va pa pa. Bitit kom let, bitit. Kaçı tu kaçı da. Tak. Ioa? N-ai pe nume, n-ai hal! Hici! Ama hici le testa! Coco, că eu mă rog, Allah, eu ia zbani? Duși mă hungă, oi ti festi! Apa han bra? Hici bre, ispa han! Wallahi bre, le zis ca pe mare, po spodon, spo shkom, po pot, ispa mșta! Ce-i că mă rog? Părșeș, va! Părșeș! Ama muze, Allah, că mă hungă, ce mă zbani? Hici mă, le-ți, ba de ha! Kur? Shkana ne. Mora u Allah e s'ki qonë. Allah i le të s'vojses. Ti nga muqë për të më pëgjë, sa ka ja. Qonë kam, qonë, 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 qonë. Olet, pas shkan. Qonë, qonë, op, nalëm. Ha? E që tash? Unë që më pëgjë të tonë, e hajë dy kafshatë.